arja e zonje e, e ndjira edhe personi ne i kesh para edhe pse dikush para kesh pa kush në band tash sepse i kanë kartellet e bankare e tjera e tjera jo kanë morë sentit edhe kanë leju ata qa human pas kanë qenë grabicit edhe me i thonë tash ti bashkëshortit ndjires me thmit i largoh që atje kjo mund nuk mu ma kapë koka që aje ndodhe ashtu hiq ja, Ndru përdojmë të një, një rast të fundit është vrani një grua në Prishtinë e lagjën Bërnicë, si pas informacione rezultare, Æ, pasi që ka ndalë prej, prej veturës burri me fmit e saj është qëllu nga grabitësit. Si këni pa po këto informacione, i ka, a ka a, dilema për mënyrën që shka arë deli të ekzekutimi i gruas? Shë që që ashtë i këtu, në të kalumën, se këtë ashtë këtë rast, edhe pse dhe kjo është grabitja armatosën, po në rrugë, për ato që dalon për grabitev që jenë në objektet, në objektet caktume, se ku që ka qenë rrasë i suarekes. Shumë gjërë aktuen për të të jetime të jopin përgjigje. Sepse edhe në të kalumën kemi pas rast edhe në pjesë drenicës, në për pjesë ku jenë terta, jenë fshatra, lartë të lartë nga qendrat, komunale e të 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 me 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 të maskon person ti kanë dalu njerëzit me vetura, ja u kanë marrë gjësendet e veta, ai nëse ka pas informacione që çka ka ai mbrena apo vetëm e kanë nolsi si kalimtar i rastit, atë ja kanë marrë sendet, nëse si ka kundërshtu personi që është atakue, atë ata e kanë dhëruar ata me hesë s'ka kuzuar as mundon atë. Ky rast tash ti këtu, ka shumë dilema aty. Për mua, sepse ta ndalësh dikën nëse s'ka informacione se çka bort ai, Ta do telefona sa di unë jo kanë marrë diçka, çka kanë pas, çka mund të më pas një familje, e cila ka qenë pinë vënë ka ka shkuën vend banim të vetën aty e kanë shpin diku ka ka në Bernicë nëse zgaboj. Çka kanë mund të më pas, ka mund të pas, arja ajo zonja e, ndjera, edhe personi në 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 kesh para edhe pse dikush para kesh pa kush në ban tash sepse i kanë kartelat e bankare etj etj. Edhe këtu tash kjo ka shumë dileme për mua në aspektin e kriminalistikës, do të sqarohen, sepse ja kanë morë sendet, edhe kanë leju ata qaq human pas kanë qenë grabit sitën me i thonë të ashti bashkëshuar të me thmit i largohu që atje kjo mund nuk më ma kapë kjo ka që ajë ndodhë ashtu hiq atër i vend dëshim vetë rojlin ati mos kemi të bëjmë tu me, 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 me vrasit përësitën, me vrasit mëntume edhe të involvim edhe, edhe, edhe vetë vet, vet bashkëshuar të por nuk duhet me me dal me konstatim për pa pa gjetë prova sepse aty tashti edhe ato komunikimet që i ka bëj personi nëse tash e analizojnë veprimin e tij na mos ka pas ai raportet me bashkëshortën e vetë e tjera të tjera aty shumë çka që ndashta për publik s'kan gjen asnjëherë një, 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 një ofte atë hetuesit do të ndjekin gjitha indicione të gjitha versione pista të hetimit sepse kjo mund nuk po mduket si dyshim tash e lejun ato me me u largu edhe e ekzekutuan për çfarë arsye Nëse bash të bashkëvërtët e ka gjetë një armë edhe ju jo ka, jo ka drejtu edhe me i shti a jënë ta, e ata ju kanë në këndërbërëqisht, atër hajde apër mujë me arsitut, dë gjyre se ka pas shkem bëjmë dhe ka pësuha ja. Për njërë tjetër atër kjo, kjo do të spjeguat, sepse kjo shumë e dëshimt.